Lisi dhe kallamishtja. Një herë një kohë, pra një lumi, jetonte një pemë hierënd lisi. Anash lisit kishte mbirë një kallamisht e dendur. Një ditë, pema e lisit lëkundej nga era, e sigur dhe plot vetbesim se nuk kishte kush që e shkulte nga vendi. Ajo duke i sigur i thoshte kallamishtes: "O mjeran dhe vocrak, a e sheni madhështin dhe fuqin time të pathyeshme?" Kallamishtja nuk i kthente përgjigje sepse ishte diçka që nuk ja vlente. Një natë ndodhi një stuhi e madhe që nuk ishte parë kurrë më parë. Pasi lindi dielli, pema e lisit ishte ndarë për gjysmë dhe shumica e degëve lëngonin mbi tokë të coptuara. Nga ana tjetër, kallamishtja vazhdonte në të njëjtën gjendje, e pacenuar, sikur ja bënte me sy dritës së diellit dhe sikur bisedonin mbi pasojat e një nate më parë.